Mirsevenn në kanal të amin, unë Valdrini dhe pra sot të bashkë me Elvisin edhe me festimin e rikthim me një video 3. Okej, okay, përshëndetje për juve. Përshëndetje. Okej, okay, edhe tash të gjema, mund si shbërë një like i video në binimit 800 like-a edhe pra nësë dhe një ala idea shumë matë forta. Edhe pra njërës që shpëshin i shta kjerë dhe me thonë edhe shta aeroplana në ka bo festimi këtë ide shumë të stërpikt. Kome na gjujtë kjerë të aeroplana të poshte edhe na kena më mënu me ypë të nalë deri knena. Edhe me thonë këtu djema i kena një 2-3 pa shtu, për me nga shtuit nuk e shojmë na, a me të të mi bo një 2-3 copa bejt. Edhe shtu kena me bo një 3 bejt, edhe shtu një bejt, edhe shtu është finishin dhe me thonë që loja dhe një 3 mes meja dhe Elvisit. Okej, okay, Elvis, a je gati? Gati. Qëse zgot shumë e bojna dhe një 2. Okej, okay. Po nëse zgot shumë e bojna dhe një 2, kështu që nuk i djetë. Okej, okay. Nëse i bëj fori... E, nëse i bëj fori 2, fësim dhe një 2 loja dhe një. Okej, 3, 2, 1, shkoj Elvis! Let's go bro. Në me thonë ku shkoni po në finish. Po bir, preci s'po më njësë në kjerë, bir. Okej, okej. Që benzin? Aj. Ta është i dje majna gati, unë e Elvisi për rundin e porë, kështë që Elvis, aje gati me t'ja njësë, me t'ja krisë. Kështë që dje majnë, 2, 3, edhe shkoj. O, veç me muqa tank, me pa njësë. U, ka dalë, bre vlashko, se opa! U, ku, po kjerë, jave. U, festim, me pas ke pru shtrinë e natë, oh my god. Me bo më mëra për mas, më ka rras, ka qa pyti. Okej, okay. Shkojmë shtar shtar s'ka kjere. Op! O, u bu janë trep. O, të më nuk që e kryva më hangë drejtë. Festima ke qi trep edhe kështu, a? O, bre, qka deka, vërë, dhe me thonë për moj men qatë vend ku është. Në kërmi qatë vend, dje. O, fuck, mate. Pas mi edhe vend atyra, vërë. Okej, okay, shkojmë. Opa! Në hitë mes? Oh my god, festimi. Oh, petu në ula! Njajtin trap në ula, fuck! Festimi ideja shumë e keqe. A, ty du knaqe të javar atje. Vesh gjundë në asisane, në këtë ngullmi. Opa! Ka full damage dhe ma mojo kuj këtaj pi kësajna. Opa, shkojmë. Shkojmë atë shajvan. Shkojmë që kënejna. Ik va drejt, ik va drejt. Shto va? Ok, me shku shtash që tu. Ok, më riva. A, bra aeroplan. Kur s'kam rrif në aeroplan, s'ma kama gërdit të ti. S'ma mu i pje epizor. Kur gërdit të i pa aeroplan. O, shrit, o, shrit. O, ik va drejt. Ku, ku, dje, o, shrit. A, ka dalë se ja ka mund shtë. O, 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 o! I kështë të trejë, Pavlo, së në shumë se. A një gati, shkojna, që tu, up, up, shit, me. Ta po kërkosh, mira. Ishe. O, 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 ta së pëjëm. I, Valdrin. Alla e ongre dhe ndre. O që kërë plonë, ma thaj kam i rikë kjeve. Ja o zemë. Mani, bre! Hu, ma ka do kryt kjeri, ma ka shkel kamen. O, what the fuck? Okej, okay. Jom të zëj shumë gjemë për me fitu që të lojre me thonë. A më s'dip se pëm qëtë kaltë, s'po dip se s'pëm qëtë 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 qëtë. Okej, okay, rundi 2. Valdrim vs Elvis. Shkojna, e gati, hoppa! Let's go, bro! Okej, okay, gjithë me shku që nej se ka trep qatë, hoppa! Ku, ku festim? O, bur! O, nuk funksionaj ideja! Festim! Ka me të myta, vërë! Aj, unë gullë anë trep! Dhe, vërë, bërë! Festim, bravo të kofta, vërë, që shëtë të mi majtë? Ku, djemë, që këna me ekme? Edhe shumë ideja të forta jam nëse do ne ajo më vazhdo me këtë ide jam bini me 500 like pa çfarë thash, 1800 ose 1500 se di sa sa ju thash, a më bëni në sot më ne. Oh, oh, do trepi, oh my god. Ah. U kalon na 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 çu trepi. Oh, ky respawn, yes. Nisëm. Oh, festim ka trepa. Nisëm bombardimet.
Okay. Jet, I then. Oh shit! No, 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 no! Please, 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 please! Please, no, no! Stop. No, dziękujemy. Bo wezmę! Ja. Ade, ja mam charge, co małe. Szkoj. Bye bye, fast team! Are you sure? Nie, zaraz porozmawiamy, nie, what the fuck, do. Oh my god! Hip, hip, what the hell? Okay, I'm so what I'm saying. No, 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 wait it. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Okay, fuck you, first team. Agree, man. Stop. Oh, both pass. Three, find the category, Kashi. Oh, shit, shit, shit. No, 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 please, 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 God, please. No. Hey, God, I. I'm not going to win, I'm not going to win. Tu desh me po bej, fuck man. Tu desh me i këtë rejtë vijan. Shkoj. Me hile. Valo, ja me hile. Po që, qysh këtëjve që të? Shkoj e morë, ka ujtë me ronë të tukë, për rukë avitrit. Jo, më është varë, dhe ne poshë të të poshë nërë, ti s'ki shansë që të me këtëja. Po ti, festi. Festi, mund që tukë, shesh. E, shuni, e, ma se më përdojnë, shkoj për fillën me vështë. Co pune? Lëk E kushtaj 4 uri? Kushtaj 4 uri, të sim? Ja, lon se ke fitu e qajt, e ke 2x4 uri ke prek, 2x spin. Jo, jo, se ka fitu, se ka fitu. Elvis, më se diskutoj se ke fitu qëta. Një zara ena. Stop show. Opa, opa, tutna. Uuu, bre, qysh. Oh, do you ever kill for your first team? Rawr! No, Andre, this is June Chad, baby. Unë rrugën e kom gjithë, për që t'jem fund për blokaj. O, shalon e kë gjithë, që të shalik i Madridin e nada. E, Allah, me këta trejpa, kur dhe ka o me me qi trejpa të për taj. Shkoj! E, mo me këtë, mo me double stay, që? Për bes jo. Për bes. E ku mor kirin qa shpo qi që kam. O ma posh syta ver. E fitova. E lejt aher pasha kuron që ka të uqe për dhe rollë të në tret. O bezët dhe pse bezët e fitova. Jo njo. Fuck you bitches. Pasha rëpo. Ta është këthojnë a poshtë vetarë, një një! Shkojnë a me rundin tjetër! Rundi i fundit e me thonë një një ena edhe shkojnë a rundi i dytë edhe ma i fështiri dhe ishtë asha, po fështim? Ma i fështiri ko me ko, në atër. Ate, 5, 4, 3, 2, let's go! Go, go, go. Okej, nice jem bromeni, por i nga pak shtu. Ik ba tje fe... Okay. Op. Op. Oh shit. Ah, Dani, kujeni. Ah, keni puna po jo. Opa.
A bën me qelë parashuten ti? Nëse më gjynë kërët nartë? Oh, e kiri kiri. Oh, fuck, fort, po me egin kesh kërët jam. Nuk e di qa pëndohë, amo, kitë lojnë e kom e fitur. Oh, që ka rëgë me kri. Okej, okay, uop. Kushtë e fitur? Sto fitur krejt, a, dhe në 3. E fitur në 3 euro, gjus. Hadë, uop. Up. Oh, mani, bre! Qëtu kesho, bo, zisha kam pinga, zisha. Okej, shkojna qështu. Uhu. Oh my god! Mani, bedem, mani, bedem, mani, bedem. Mani, bedem, mani, bedem. Tu ka sho Allah, Allah. Vish kur e pa vetë në teleport post, di kësa. Ha Delves, a e, ha, o jo. Opa. Sjam, sjam. Ha Delves, sa vëndes. Mer, mer baba. Ale. Please. Oh please, no, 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 no. Oh yes. Ej, ka dal pa iri, shtu qam po. Oh shit. Shkolla në baba. Iu. Oh. Visi, visi. Na kryva. Shit. Në fund, finishe. Dhe e kënë treva. Ku, bre. E, kur së jam si festimi. Op. Gata të, nga të rem. Opa. Okej. Okay. Se di qa pëndohë. Ku e, a ver, s'ko ku shekryj pa shada oj. Ku është mërë s'ko ku shekryj, mës të nëzën anë qaj. Dysho, festimi te i kat. Dyja re këne kri, aqe. U shkrine KFC-s. Ka dalë, pali. Ma ka thyp. Iha. Aaaa! Adi epi. O, të merë, pas shë allohë së këmë epi. O, ku ku më shumë në ushtri, o! Soldar ka gju, ej, what the fuck, dude! Okej, sa shkëm epi, së rezësht, u kry, a u kry, hale, shkoj. Ajde, prëvë. What, double face? Ani festimi shpar! Si ata më prizren që unë ata me lojnë atë fati, ta dhe provo. Okej. Jo, jo, dush me bo bejt tre pa jarë, Elvis. E kun bo bejt, a ver, e kun kuj bejt. O, ushtri, a më shumë. Qëta është ko me kry, o kry? Ko është e vitën shto është maj furti. Okej, lo straj. Qëtë që bo, diçka s'kom qave. Vetën që ta është ma i furti. Qëfarë në festimi? O, mëjta, vesh të në shukjet. Ma dek, ja. O, që kërë për të mërë shumë. O, ku. Shtova, opa. Opa, t'lutna, t'lutna. Kjo vëdolla ka mërë aeroplioni pika. A nuk shpesë ta ven. Uaaah! E bo ma bejt pa shara, të qpak. Uuuu, mali! E bo bejt të festim të ovo. E bo sot dhe me bo bejt. Uuuu, tong të drejt që brrrrrr! Oh ma... Kjo! E kjo qo ma da. Që dy arë finish, kuku! La, ilen finish, u bërë. Shpikro më të aeroplonit më rë. E finish jam a verë, shuj, shuj. Diko shpikro më aeroplonit, a. Uuuu!
Ua, i kod me! A gjithë të shpetë më nxit në arë. Qërë dhe? Okej, se hera fund që përbëvaj. Në është ta e para fundit, së di. Shkojmë. Ku? Fuck you, pëstim. Ty për drejt, një. Ti trepi kë, a, që shushika. Qa që vjen në shtria? Qlerim të ore Kosovës. Oh, ma, bre. Flëtërojnë të kjera. Si o ne? Kom, kanë shpër... O, dhe funda? Nese, djemë shpresoj që shkjo video kon një video dhe ju ka pëlqyu krejtve. Nësë ju ka pëlqyu krejtve, mund si shbë një like. Edhe pra shkjemi në rrallës, barazimena. Nese dhe me bu pjesën e dytë edhe matë fështirë prej festimit e ojt. Ikush tjetër ka me në orë dhe me thonë, me në bu pak matë fështirë. Ale kusho fitu si këtë? Hajt! Festimi! Nese, ka të një mirë edhe pra shkjemi në rrallës. Peace out! Oh, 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 oh,